Pas platformës për ekonomin, kryetari opozitës Lulzim Basha prezantoi idetë opozitës për çlirimin e zgjedhjeve nga krimi. Në një takim të gjerë të opozitës, Basha tregoi 4 pika ku është bazuar platforma. Dekriminalizimin e procesit zgjedhor, ku përfshihet edhe vettingu i politikanëve, edhe pastrimi i policisë shtetit nga lidhjet me krimin. 2. Sistemi masave kundër shitblerjes votës, pika e tretë e platformës tonë, e cila parashikon reduktim të shpenzimeve të fushatës elektorale, financim shtetëror 100% procesit zgjedhor dhe të fushatës partive, kriminalizim të financimeve private, kompanit që financojnë parti politike dhe kandidat të përjashtohen nga përfitimi tenderave e koncesioneve, dhe skatërti përdorimit të teknologjisë në votim, identifikimi biometrik, votimi dhe numërimi elektronik. Kryedemokrati pati dhe një përgjigje për kërcënimin e Recep Rajës, pak ditë më parë, kur u shpreh se Basha do e shohë në zgjedhje. Kjo martesë e krimit me politikën u demonstrua me zot lartë në rastin e përdhunuesit sadist Recep Rahja, i cili në mënyrë të sinqertë nuk e kërcënoi opozitën me hakmarrje me dhunë, por me hakmarrje elektorale. Në këtë takim, kreu i opozitës foli me emrat të politikanëve, si pas ti të lidhur me krimin, që tjetërsojnë rezultatet e zgjedhjeve në Shqipëri. Bajrat e Shkodrës, kriminel të rrezikshëm ndërkombëtar, u kthyen punëtor elektoral për Partinë Socialiste. E njëjta gjë në Elbasan, ku pushteti krimit nga çelajt te sanxhaktarët me shok dhe Taulan Ballës dhe Qazim Sedinit janë një. Në Vlorë kaluam nga banda Habilave që kontrollon të gjysmën e Vlorës, tek banda e Xhafës që kontrollon të 100%. Në fjalën e tij Basha ju referua dhe një kërkesë të vazhdueshme të aliatëve të tij për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Ai tha se është i hapur për çfarëdo lloj sistemi zgjedhor, ndërsa shtoi se parlamenti duhet të reduktohet në 100 deputet.